Ndryshe nga devollit të zgjedhur të rinj vendor në Bashkinë Socialiste në Fierë, Maliqë dhe Elbasan, bën sot betimin dhe filluan punën. Gjatë konstituimit në këto njësi nuk pati asnjë protest nga opozita. Në Fierë morën mandatet 51 këshilltar, nga të cilët 48 janë të PS-s, 2 të Demokracisë Sociale dhe 1 këshilltar nga Partia Social-Demokrate. Ndërsa në Maliqë, Gëzim Topçiu, kryetari aktual i bashkisë, hyri në zyrë për të drejtuar njësi në mandatin e 6 radhazi. Këshilli i ri bashkiak ka 31 anëtar, gjithsej dhe shumica socialist bën të mundur marrjen e çdo vendimi pas një pengesë.